Këto janë dobitë shëndetësore që përfitoni në rast se konsumoni speca djegës. Shumë njerëz janë të fiksuar se nuk duhet të hanë speca djegës dhe të tjerët bëjnë pjesë edhe në gatesat e tyre këtë produkt të shëndetshëm. E vërteta është se speca djegës mund të bëjnë shumë më shumë se sa thjesht t'i japin shije ushqimit. Specat ndihmojnë në shumë lloje të problemeve duke ju sjellë përfitime të duhura edhe për një shëndet të fortë. Ato ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve të kokës dhe lehtësojnë infeksionet, lehtësojnë dhimbjet e dhëmbit, ulin kolesterolin dhe normalizojnë presionin e gjakut, ndihmojnë në humbjen e peshës, ulin inflamacionin, ofrojnë një lëkurë më të shëndetshme, mbrojnë edhe shëndetin e syve. Ju mund t'i bëni pjesë të dietave tuaja në gatime ose në receta të ndryshme sipas nevojës. Kështu vlerat që ajo do të ofrojë do t'ju bëjnë edhe më shumë ndikim në jetën tuaj të përditshme.